ishte budalliku person në mi qënë se do një të nëzira budalliqe. Dhe i them tre njëri tim që po më shiko në live që është thjesht cigaria dytë për sot të betohem. Edhe atë të parë në piva në gjys, sepse nuk e më pihej. Shumë falem në dhe. Më falë për qëfarë më banë maskën e tjetër. Më bëjt falë a shoqes, jam e taksisti në nuk ti bëjt do të falë atë taksisti ti. Pa Po ti po deshe i bëjt falë a taksisti nga na jota. Nuk jam andin. Ja, nuk më ka thënë kush. Dile në taksi, është taksia parë që ka marrë këtë ditë, nuk ke ditë me thamë. Se kuptoj për ju që shani pse lodheni kur e dini që do ju fus direkt bllok. Dhe nuk është se e bëj se më prekni personalisht se nuk më intereson fare, thjesht është shëmtuar për të parë aty. Si të le të pish cigare në makinë? Freno i zetë se na përplasë, eh? Edhe taksi ratë Edi ka një 7 vite që më është taksisti im, kështu që do më duroj edhe me cigaren derisa ta lej dhe të jetë njeriu më i lumtur botë që unë sipi më cigaren taksi. Si jeni ju një herë? Dhe Ilga që si duke më shikuar të them që arrita poshtë. Gjose nuk e të këpë më shikuar, do mbi live-in që të të marrë një telefon. Ka i ndej, për po momentin ka më filter. Beba, po nuk më shtro. Pse më thua më shtro? Unë më të vërtet nuk kam pirë si kjo e sot. Gjeli të flokët këtu. Gjeli të flokët. Ja, nuk do të zezë të futë shtu djata, se këtu do nga lërë. Në të dhe eshe nga lakë, jo. Nuk kemë rëzit kjo ftyra këtu vetëm për atë që. Ditë më të mira do vi, se si Jasmina nuk ka. Ejtë, ejtë, o edhe, po të ejtë gama. Qikë më poshë, qikë më poshë. Dhe më posh. Edhe bravo, bella. O luan e PlayStation. Lu edhe ka filluar të fitoj këto kote fundit. Jo, nuk jam me atë. Dhe me që se Elga nuk e ka vërë mëndjen të më shikoj në live. O iki, që ta marrë në telefon. Se ndryshoj kjo filtri kështu? Po dridhet filtri.